është arestuar në Greqi ishën kërkuar i lajrët Agjiu. A ishi dënuar në vendin ton me 8000 vite burgim, ndërsa akuzuar për pjesëmarrje në masakrën e Lushës, ku vran 2 persona. Agjiu arestuar në Janin, ndërsa përqëndron të antje me dokumentet të falsifikuara të një shtetasi Gjeorgjan. Lajrët Agjiu është një eksponent i njohur i botës e krimit, ndërsa akuzuar për vrasje, plagose, vjedhje, trafik droge, si dhe autori masakrës së ndodhur në 17-orin e vitit 2017 në Lushnjë, ku humbën jetën Jurgen Hoxha dhe Samir Latifi. Hajiu është akuzuar dhe si autori i vrasjes së 29-vjeçarit Gerti Lala, i njohur si rivali i Aldo Bares në vitin 2010. Për këtë krim, Laert Hajiu dënuam me 32 vite burgim, por me vendim të gjykatës së apelit, ai u lirua pas 3 vitesh. Lirimi i tij u argumentua me mungesën e provave. Pasi doli nga burku në fundin e vitit të 2014-s, ai u arrestua sërish në qershor të vitit 2015 në Durrës për trafik heroine gjatë operacionit të Këduar Smart, ku sekuestrua një sasi prej 1.2 kg heroinë. Gjatë operacionit për arrestimin e tij, Laert Hajiu tentoi të arratisej dhe u hodh nga një mur i lartë 4 metra, ku theu këmbën. Gjykata e Durrësit e dënoi Hajiun për moskallëzim krimi, duke dhënë 17 muaj burgim për të. Pavarësisht se prokuroria e Durrësit kërkoi dënimin e tij me 8 vite burg si përfshirë në trafik droge. Bashkë me Hajiun për masakrën e Lushnjës, akuzohen edhe Orges Bilbili, i cili është dënuar me burgim të përgjithshëm nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar.